dhe shofim dhe përkunjim. Qonë atë jo, më gjëre janë femër, më ka ndonë më zonë me qunë. Nuk të nga shofim përkunjim, ne që kemi i qik fa me qik shu. Ka zonë më zonë me qunë. Por ne të shofim, s'kam pa në një njëri përkunjim, për zotë. Jo, për asun një kam përzonë. Mund të nga shofim, e ke parasysh? Nga që nga njofim, për shumë. Po, për dhe nga duket neve se kur nga shofim përkunjim. A i mund të shofim që u ky për shumë. Kur të shofim 300 beta për 5 minuta që bodi rrugë, shkëmbesh me 300 makina, të shofim 300, të fiksohet, a i 300 i duket sigur. Se të fiksoj pari, dyti, treti, katërti, pesi, kur arrit e 300, të vete... Je kështu hama plak, që ke? Jo, mos kam, kam respektit. Po qa respekt do burma, sa shipa shu? Pare se ty, a këtu ishë një 4-5 ditë para, po kisha një problem familjar, se s'para unë nuk para e përdor telefonin, jo s'para, po se përdor kur telefonin makinë. Edhe... Lenë, ma këtë ati e s'përdor ke telefonin makinë, unë t'kam pa vetë. Në regu. Fila makinë s'me kam. Okej. S'para përdor telefonin makinë, po thoja edhe në shoqëri, kur jam duke një shumë grupë shumë, nuk më bje menja me hap fare. Edhe isha duke hytu ku sjeru me mamin, telefon, e ja fus një makinë, e përplas. Edhe në moment që përplasën, velova direkt, dolla për të thënë si ishte djalë, për dolla për të thënë që në numrin, edhe sa bën... Në numrin të harin pimi kafë. Jo, sa bën që ta qoj të servisi, se kam një servis që ka i këshërin. Që heja, shëf nga sytë më foli kesh, po jo kesh, po dhe super kesh. Po s'ka fajë, vla, a ge sytë në balë. Shiko, gadimve të ndobë, edhe unë praktikisht në që se jam duke të paguj dëmin, s'ka nevoj me foli kesh. Po jo, vla, për shta kësirat ka mund të ashtë tala makine në për servis. Le makine 4 ditë në servis. Së tala në servis, si s'ke sytë në balë ti, se ke menen ti të sa t'ka shu story. Në regu, këtë drejtë, në që se do flisja me ty. Po, po flasë për njërzit që janë me logik edhe njërzor, se kërë më kanëra mu, ju kam thënë edhe kërë kam pashë sëshënë, se unë si kësha bëha si gjëva, asë të gërvishtë me. Por e më kanëra dhe mu, për nuk ashtë të kam bënami. Ja qova edhe dëmi ishte 50.000 lek. 60.000 lek. Shumë pasa qenë. Dhe për 60.000 lek, që i bëra dëm, a i bërë një lojë reagimi spektakular, që do të kisha rëgumë rapsh, edhe prap... Ishte makine mirë. Nuk e quaj të mirë atë këshia, unë e quaj që ishte thjesht makinë që e cënë. Po, makinë është makinë, golf ishte. Vërësore dëmi, dëmi. Që ose bërë 60.000 lek, ma gjinojë. A e makinë mirë me 60.000 lek, dëmi. Ndërkohë që të këtë makinë ime, dëmi është super me i madhë dhe në fund ditës, asë më shdita se vërëmë më thashë shushurë shpëtun, nuk i bërë e dëmi. Se ke me nejtë 15 metra, nësa është 15 metra, me nejtë vjetë. 15 metra. 15 metra është atë stratë, tani e ti vjen bjen, a me tik trunë, për zote nga carokë, për nuk ka punat 50.000 lekë, se e bëj 10 më bua. Po maj sytë në balë, edhe unë kam përplas, edhe më kam përplas. Më falë 500.000 herë i kam thënë, që të bërë. Po pra, po e kena fajnë ne që s'mojmë distancë. E kena fajnë ne që s'mojmë distancë. Ajo, unë në rrasë që përplasa, se unë përplasëm kur me makinë, dhe jam super e mëndshë, unë se përdojë kur telefonin. S'ta thash kotë, se për ta them vërtet se e nëzishtë. Po pra, ta mbaroj. Po pra. Në thash, kisha i problem familjar dhe isha shumë atë gjetume, se po flisë e mojë mamë në kam lartë. Ishë nërsu sytë. Dhe kisha mu më senë si farë ku jam moment që e për plasa, nuk me ndohë asë për, si shme ndohë se cilë herë për të vetën, e uaj shasë e kam thy. Asë dhe gjë, e dje që kisha prejkë shumë pak, kam dalë i kam kujshë nërë falje. Tani, më ka rasisë që më ka nëra mu një 500 milion herë pleqë, për këtë zëtësa kam dalë i kam thona gjagja, e mirë, varja mërë burë hikë. Dhe që të më ka nëra mu për ditë, mërë ka e ditë mbinë. Ndërsa, në këtë rrasë më thoja, mashku me femër, kur të thotë më falë dhe të thotë parprakisht vetë, direkt tani të qenë servis të argullisë, se kanë majtë asë 10 minuta, të ashtë, flasim realitetin, s'pare janë të shpeshte me thonë femëra në momenta, ma në ato rrinë si qype, jo s'pashë, jo këshu, edhe gjithë mund e pagun qunit vetën. Unë direkt, sa kanë zbriti, kam thonë, falë 1 milion herë, kisha e problem familjar, ta paguj, më ka folë, si i pas vrash që të ropë të shpis. Edhe forta ishte që do në të me marë pa tjetër lek në këshu, lek në dorë, i thesh, o vlam, një po pëdallës, më bëdëm. Se së të kanua se gjajt të servisit të një, të vlerësojnë dëmin, dash të servisit jëtë si të dush. Kuptona, i do në të lek në dorë, se kështë me hikë, kam për tik në esër, tha, kam me hikë me i venë. Më falë, thash, a do me të pagu biletën, se po të mërvesh. Kure pa me 50.000 lek që ishte dëmi, për më datë, kam bëdëm, hajë, ta qoj të rrgulloj. Ose hajë të thrasin policin se do në të e, se varë që i kam pasalat e vetë, a ku t'i gjohën. Mi isha shumë bregu, mi pagun të siguracionin. Mu i e më karon njona i gocë, kam rada ma boni gro për të pjesën e makinës përsh. Prap, pjesë plastike. Dhe ku kam dërë nga makinës, ishëm semafor, unë e bjoba. Go! Qava nga përshu. Dore, maj me në të cyrën se gocë, a e kështë këshu. A
që preme, e shkret, a që sa kish më ka ardhë, pashun, e pash gropën që vetëm me shohet, shko në vend, kupton, nuk është edhe në një dyre e kështu. Ash mos e vrit menin, i këthësh diskazin që... Po ja pra, ja. Ajo një lumëturi, e shifre një lumëturi se nga ekstremi panikut, u falim një shumë, i këthësh nga artist mund ka me lazeti, i 2000 euro shve i këthësh. Anjo, nga artist mund ka me lazeti, fut i fajna gosh, da jo, burra e virash, mra, po irash këtë pak o burë. Kash mund t'i ke mra? Kash? Ka dalë për i makine, e tu qa... A, qa mirë. Taponi dramatike. Ti lumë të qa ishë një 4 goca nga mali i zi, ja vla. Të qa me ljotë, unë... Këtëm, ka që kishara? Për të madhe i zëtë, asë në stamë, se kam prek hisha ku di gjava, dollë. A, je mira, të shino, vla, të shau, ba, shau. Unë ti që të supa jenë, a jeni mi, mirë jena, po të qate prapë. A, thot e kam marrë makinë me shera. E, që të parë ujtë. Ka ndodhë një rast, këshëm dalë me gosë e tezës. Se këshëm dalë nga i lokale, po iknim për shpi. Të da eqin zari farë, të që bëjmë shusë i fëqime. E di atë rrugën e ngushë që është pa dalë në blokë, është mbrapa... Mbrapa... Shumë i buke s'ka këtë parë. Mbrapa KFC, sa e rruga e ngushë. Mas KFC? Po, ndrek mrapa KFC. Po, mrapa KFC. Që është mrapa, aty, ta e rrugit e ngushë, dhe i sa taksi. Edhe, kjo tani duke më desë cigaren, ma hedhë cigaren trup. Unë isha me përdo ma të shkurtra, unë grita, po, dhe kisha pi, unë grita se unë dishte cigare, më ishte vut këtej, e lëshova fare të timonit, po, e lëshova fare, më ishte ju cigare, po më dishte, edhe shkoj makina, komplet shoja fut i taksis, po i ra shumë. I kjo s'para po ka aksidente kjo? Jo. Ky është i vetë mi rast. I vetë mi rast. Unë kur. I vetë mi rast. I vetë mi rast. Të betohem i vetë mi rast. E valë parë ishte i vetë mi rast. Po pra të thash nuk bëj, se zakonisht bëjnë shpesh, unë kam këtë dhe këtë, po ky është ekstremi. Dhe forta? Fort, më falë. Ju fut komplet dira mrenë. Po ishte dira mëse që rritë. Taksisti është atje. Po kujtaj Dionisëm këtë lagimi, ka dalë taksisti, më thëmë me vrapë dorën mes. Po, o, të maru. Këtë të shpinën, jam të vdekë. Ishte kam një qeshme. Së që të menu farë më kështë. E di të ka Gloria, Gloria në situatë të këshia ka për qeshme. Po, në situatë më të këshia, unë jam duke vdekë të qeshme. Të shë imaginë e unë ishte thikë, po këtë se dikë. E di kjo e timonit. Të përrujmë dhe gjimë njerë me thikë, në stomak. Po pra të janë fare kjo e timonit. Po pra të janë fare tjetër, në të sirë të qeshme. Që smerë fare mos, në disë kështë ngri, kështë qa goma, unë makinë time e horë të tjerë. Po, ndërkohë e kishte dalë, edhe kishte vu dorën mes dhe vetëm bërtiste, nuk po marë frymë, po vdes, ose kishte prek farët e kishte rabë, nuk po pasajgjerë. E shkreta, i shkreti. Të qeshme të mija nuk disha me pushu, o zotin ma, s'ka për të arru në herat, kam rritë nga 3 orë në shqitë dhe prit karo të rejtësën. Së s'po vjen, bebe ti? I kam dhëmë 500 lekë. A ti, ca i kam dhëmë 500 lekë, e harroj mesin, kërë në harroj në shumë i ljumë.